Gjatë qëndrimit në Gjilan, krerët më të lartë televizjes vetëvendosje kanë pasur një takim me qytetarët, me çrast kanë folur për dëmet nga ratifikimi i demarkacionit, i cili është paralajmëruar të sillet në kuvent në seancën e 1 shtatorit. Në takim është kërkuar nga qytetarët angazhim maksimal për pjesëmarrje sa më masovike në protestën e paralajmëruar. Me këtë rast është thënë se ka një gatishmëri shumë të madhe nga ana e qytetarëve të Gjilanit për të qenë pjesë e protestës para kuvendit të Kosovës në mbrojtje të territorit dhe mbështetje të deputetëve të devotshëm për mbrojtjen e kufijve shtetërore. Kreu i vetëvendosjes Visari Meri në adresimin e tij post tjerash ka thënë se përkushtimi dhe angazhimi sa më masovik i qytetarëve do të pamundësojë kalimin e demarkacionit dhe do të jepet një grusht i fortë këtij pushteti të inkriminuar. Po pas po demarkacionit siç po thonë ta, që se humbe pas 1 milimetri, që çfarë dush argumente bëre prapë çu ka mëro ku vjen. Jo një herë, 100 herë të bëj e kishin rënë Rusia me banën si vetë. Që ne vjet po në shtukje më vesh. 3-4 kundërshtime me pas pas. Këta kështë njësë prapë procesë në negocimë. Po mëra, po dani, edhe një herë negocionë, edhe një herë, edhe një herë. Mo më paskotë sigur që vjenë kufili që atërë. Po pikër është pëse e di që të vjenë që atërë bëshë, këta së të vjenë që atërë. Dhe me thotë, më kohë që vjenë sigur, edhe të sinqerë që e kanë mi, atëherë të i tashë shkryt kjo punë, po thotë, edhe dy herë është negocionë me bojëmë, si marë edhe me këndë, të shkëndesh me e matë, të i tashë është kryt që një vjetë, veç është në shkru ma veshë. Po ja, s'pëdoj, rezistencën matë maume, që ja bojë, hapi së diskutimi për të ma veshë, jënë pashin fasë që i sa Mustafa dhe Kalinësi. Edhe matë maume së Samanis. Sepse këta e di që me këtë ma veshë, po e të më tonë pësullë. Edhe sepse këta nuk dojmë me u kuptu që këta ka në shkru ma veshë që e të më tonë pësullë. Që të është të nërtejta e demokracionit sa. Interesit personal, veçatërisht i hashin fasë. Që kjo te mos po negociullë, se boni u hapë, që në Guvernit në Republikës Kosovës, që për mes përvenimit të një komisionit tri për një kriminë nësje. Edhe boni u konstatu që në këtë marmeshe mali i si po i fitat 8200 hektarë. Atëherë atër është ashtë në fasin njërë i rezikuar edhe për nërështë. Se nga pozicioni i postit publik ka në shqyru marmeshe në të cilën e zgondjan ose e cungan teritorin ka integritetin teritorial në Republikës Kosovës për të ose për përfitim të një shtetje. Që kjo është pasuri? Dhe atash, natyrisht që në situatë këti, kur përbalëme me një pakic njerëzish të cilët po e tëndojnë me vetije interesin e Republikës, i mbetër qytetarëve të asaj Republike me mbrojt interes. Sepse kur institucionet nuk e mbrojt interesin e Republikës, atër nuk mbetër kushtë edhe të pos qytetarët e mërët me i dojnë krakëpër. Dhe me në shtatë vërë, protesta jonë e ka këtë sërë, që qytetarët e Republikës, bashkë me deputetet kundërshtues, të opozitës, për jo vetëm të opozitës, me i dalë ka mbrojtjes së integritetit teritorial të Republikës së Kosovës. Sepse ky pushtet tashmë na ka bërë qëllë që nuk e ka ndërme asë njëherë me vepru në interes të bërë. Mendoj që një prej fjalive kështu ma do me thënë se prej deputetve që i kom një kove të fundit për demarkacion, është ajo që e ka thonë deputeti LDK-s, Nuredin i Pishin para një një javë që ashtu, besoj e këtë të zumë dhe në përmedja, ku thëtë që marveshja është bokabim, mirë po është në interes të shtetit me votuata. Pra tash, qysh mund më mas pegu dikush që është në interes të shtetit, cilit është në Republikës Kosovës, cilit është në me pas interes me së nukru teritorinën. Në fjallën e saj, Besa Baftiu, kryetare degës e vetëvendosjes në Gjilan, duke ju referuar kontributit e qytetarve në kontinuitet, u ka thënë se prezenca atyre masovike do të jetë shumë e rëndësishme në vendosmërinë e kundërshtimit të demarkacionit, duke saktësuar se së bashku në sheshet e Prishtinës do të pengohet kalimi i marrëveshjes për demarkacion me Malin e Zi. E di se kohët e fundit apo vitin e fundit na ka ra shumë herë që të takohemi, të ju bëjmë ftesë për të bime, takime, protesta. Por besoni se kundërshtimi juaj, prezenca juaj, kundërshtimi fuqishëm në çdo protestë ku ne kemi bërë thirrje, ku ju keni qenë prezent, ka mundësuar që këto dy marrëveshje të dëmshme që janë nënshkruar tash tek një vit të kundërshtohen fuqishëm si nga ju, po ashtu edhe nga gjithë qytetarët. Prandaj, prezenca juve këto tregon se ju që jeni këto, mirë po dhe qytetarët e tjerë në pamundësi që të jenë, sepse e di se nuk është edhe e letë i pushka të punoj dhe të jetë prezent këto, do të bëj që fuqishëm të kundërshtojmë marveshjet e dëmshme të cilat si qëtash janë nënshkuar tash e një vetë.
Në këtë tubim televizjes vetëvendosje me qytetarë, qëndrimet e tyre për kitazi me protestën e 1 shtatorit I kanë paraqitur edhe nën kryetari Dardan Sejdiu, si dhe deputeti I kuvendit të Kosovës nga komuna e Gjilanit Ismail Kurteshi, të cilët po ashtu kanë bërë thirrje qytetarëve për mbështetje për protestën e paralajmëruar më 1 shtator në Prishtinë.